Ushtrimi 4. Të zbërthehen në faktor. Pra, të kryen faktorizimet të shprejeve. E para është 5 më në fuqi të 3 minus 20 më. E dyta, b, është 2x në fuqi të 3 plus 8x në katror plus 8x. E treta, c-ja, është a në fuqi të 3 minus a në katror minus a plus 1. C, kemi x në fuqi të 4 minus 16 dhe fundit d-ja, të faktorizojmë x në katror minus y në katror plus 2x minus 2y. Atër, marim me radhë. Të faktorizojmë shprehjen e parë. Shohim që mund të faktorizojmë elementët e përbashkët. Midis dy kufizave, elementi përbashkët është 5m-ja. Atër, faktorizojmë një 5m. Dhe hapim klapë. 5m në fuqi të 3, pjestuar me 5m, betet m në katror, brenda klapës nga kufiza e parë, minus 20m pjestuar me 5m bëjnë 4. Mirë po, m në katror minus 4 mund të faktorizohet akoma, sepse ajo është një diferencë katrorësh, pasi 4 shkruhet si 2 në katror. Kështu që ajo do faktorizohet akoma si m minus 2 që shumëzon m plus 2. Pra, nga diferenca e katrorëve. Shpreha e dytë, pika B, kemi 2x në fuqi të 3 plus 8x në katror plus 8x. Elementi përbashkët këtu është 2x. Në klapa do mbetet, nga kufiza e parë do mbetet 1x në katror, nga kufiza e dytë do mbetet 1,4x, dhe nga kufiza e tretë, 8x pjestuar me 2x, bëjnë 4. Bares me 2x që shumëzon. Shpreha në klapa është zbërthimi i një katrori binomi dhe është pikërisht katrori binomit x plus 2 e gjitha në katror. Pra, faktorizimi duhet të kryhet deri në fund që do të thotë ne kufiza tona, shprehen tonë më falni, duhet të shprej si prodhim kufizash. Pika C, kemi a në fuqi të 3 minus a në katror minus a plus 1. Këtu nuk kemi asnjë element të përbashkët, kështu që do përdorim një metodë tjetër faktorizimi që quhet dhe metoda me grupim. Nëse grupojmë dy kufizat e para, a në fuqi të 3 minus a në katror, këtu mund të faktorizojmë një a në katror. Po të faktorizojmë a në katror, në klapa do kemi a nga kufiza e parë, sepse a në fuqi të 3 pjestuar me a në katror bën a, minus a në katror pjestuar a në katror mbetet një njësh. Minus, vazhdojmë, po të vendosim në klapa minus a plus njëshin, do shkruhet minus a minus një. Pse? Sepse po të ishim klapat minus me minus, për të më darë pikërisht plus njëshin që ne kemi. Mund të kryjmë akoma faktorizim, mund të faktorizojmë një a minus njësh, sepse nga të dy kufizat është elementi i përbashkët, dhe kemi a minus një që shumë zonë. Në klapa, shpreja e parë pjestuar me a minus 1 në mbet në lepra a në katror. Minus, këtu në mbetet një njësh. Por mund të faktorizojmë akoma, pse? A në katror minus njësh është një diferencë katrorësh dhe ajo për sëri faktorizohet. Dhe faktorizohet si a minus 1 që shumë zon a plus 1. Pra kemi 2 a minus 1 shet të cilët mund të grupohen dhe mund të shkruajmë shkurt a minus 1 e gjitha në katror, që shumë zon a plus 1. Të faktorizojmë shprehjen tjetër, pika që, kemi x në fuqi të 4 minus 16. Këtë fillimisht mund të faktorizojmë si diferencë katrorësh, duke shkruar x në fuqi të 4 si x në katror e gjitha në katror dhe 16 si 4 në katror. Dhe si diferencë katrorësh, kjo do faktorizohet si x në katror minus 4, që shumëzon x në katror plus 4. Klapa e parë, x në katror minus 4, gjithashtu është një diferencë katrorësh, dhe ajo mund të faktorizohet për sëri si x minus 2, që shumëzon x plus 2, dhe në fund kemi dhe x në katror plus 4. Dhe pika e fundit, kemi x në katror minus y në katror,
plus 2x minus 2y. Dhe kjo një lloj stekrastit së do faktorizohet me anë të metodës së grupimit. Po të grupojmë dy kufizat e para, x në katror minus y në katror, këto na japin një diferencë katrorësh e cila faktorizohet si x minus y që shumëzon x plus y. Plus, tek dy kufizat e tjera mund të faktorizojmë një dysh, dhe në klapa në betet x minus y. Dhe tani të këto dy kufiza keni të përbashkët x minus y-in, që po të faktorizojmë, në klapa do në mbetet x plus y-in nga kufiza e parë dhe 1 plus 2 nga kufiza e dytë. Kemi kryer kështu pra të gjitha faktorizimet e kërkuara.